Të dashur teleshikues të Televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, është kënaqësi e pashoq që të gjesh këtu në mes të Shteteve të Bashkuara, këtu në Michigan dhe pikërisht në Michigan dhe në qytetin e Westlandës, produktet shqiptare, produkte të cilat na vinë me aromën e vendlindjes. Është Bledi i cili ka hapur dyqanin e tij me produkte shqiptare si askush tjetër, Euromarket. Këtu ka produkte nga gjithë Shqipëria, që vinë që nga ulliri, vaji i ullirit, djathrat, kafeja, produkte të tilla si fasule të tjera, ëmbëlsira të ndryshme të produkteve shqiptare që importohen nga ky dyqan. Sot me Bledin ne do të ndalemi pikërisht te produktet që ai ka sjellë dhe synimin që ka për dyqanin e tij Euromarket. Bledi, mirë se erdhët në ekranin ton, përshëndetje, mirë se erdha dhe unë në dyqanin tuaj, kam kënaqësi të jem një dyqan me produkte shumicën shqiptare, nuk e gjen asnjë kund tjetër në Michigan. Cilët janë produktet dhe si nisi udha e këtij dyqani? Në radhë parë faleminderit për mirëseardhjen dhe për suportin që jepni biznesit ton. Dëshira është e hershme, sepse unë kam punuar në Shqipëri 21 vjet me prodhimet e bulmetit. Në qytetin e Vlorës kam qenë, me fjalë, kemi qenë lider në një farë mënyre. Kjo ishte edhe dëshira e babait tim, nuk jeton më. Ky market nuk përbëhet vetëm nga Bledi, përbëhet nga shumë persona, me fjalë që nga ekipi, nga punëtorët, nga kolegu tim, nga familja ime, nga familja e kolegut tim. Gjithçka, me fjalë, ne kemi hap me dëshirën që këtu të jetë jo vetëm biznes, po të jetë edhe traditë për familjet tona, për fëmijët tanë, për brezat që ne lëmë mbrapa. A mund t'i thoni emrin, mbi emrin, mbi emrin tuaj dhe të kolegut tuaj? Po, Bledar Loshi dhe Stilian Jazja. Jemi me fjalë dy ortak ke krijuar këtë ide. Jo, këtë ide dhe këtë dyqan që vjen erë Shqipëria në kuptimin më të mirë të fjalës, që nga produktet, që nga djathrat, që nga edhe klientët, se klientët na dëgjojnë edhe kthehen drejt nesh, sepse është një dyqan që hap mundësi për të gjithë të tjerët dhe për ne të gjithë që të kemi shijet e Shqipërisë. Ju më thatë që importoni nga Shqipëria me frigorifer, me kontenier, produkte shqiptare që prodhohen në vendin tonë. Mund të na i paraqisni ata produkte gjatë kësaj interviste? Po, më se vërtet. Mund të ta nisim me vajin e ullirit. Urdhon. Që është ky paketim, është 100% vaj ulliri, e certifikuar nga FDA, certifikuar nga organet përkatëse, edhe kjo është një prodhim i Alp Global, sepse dhe Euromarket është pjesë e Alp Global, që synon që të jetë në treg në këtu në Michigan me cilësinë, me korrektësi, me shërbim, me gjithçka, pranë familjeve shqiptare. Pra një extra virgin, do më vaj ulliri i mirëfillt, organik, që vjen drejt për drejt nga Shqipëria, nga trevat e Mallakastrës. edhe nga trevat e Mallakastrës. Shquhen për vlerat që ka. Origjinalet produkteve, Po, okay. 100% organik. Përveç këtij vaj, unë shoh këtu vaj dhërmiu. Po, se synimi jonë është që ne të përshtatim të tëra trevave shqiptare, të tërë klientëve. Kemi vaj dhërmiu, kemi një pjesë që është vaj grek, gjithsesi, kemi vaj Berati, Borshi, vaj Berati, i kemi të tëra. Mundohemi që të përshtatim në çdo tavolinë, në çdo komunitet, nga çdo qytet i Shqipërisë. Gjithmonë me cilësi, me Ju madje më thatë që edhe keni edhe krip prej Jonit apo prej Adriatikut? Nga tëra krahët e ke. Mund t'i shikoni, janë me fjalë, mundohemi që në tryezat tona të jenë produkt shqiptar. Importimi i mallrave ushqimore si vaj është më i lehtë nga rruga e importimit. Megjithatë, unë shoh këtu djathrat, edhe djathrat është disi më e vështirë importimi, pasi do duhet të ruhen në kontenier frigoriferik. Ky janë produkte mishit dhe sallamit që janë me shijen shqiptare. Kemi sallamin turist, kemi salçiçet e viçit, kemi sunxhuk Kosove, kemi pastërma që vinë nga trevat e Korçës, që shquhen. Kemi bulmet, kemi me fjalë që është djathi që ne importojmë, është djathë dhije i Këlcyrës, kualitet shumë i lartë, me fjalë tradicional shqiptar. Edhe po shoh djathë gjirofarma. Gjirofarme, kemi erzeni, kemi gjizë erzeni, kemi nga Boboshtica, kemi nga Libova, kemi nga Saranda. Butrinti shoh këtu? Po, Butrinti, Boboshtica, kemi djathin erzeni, që edhe erzeni është lider në tregun shqiptar, kemi kaçkavall. O, po kaçkavallet nga cila zonë janë? Zonë e Përmetit. Zona e Përmetit. Po, Këlcyra. Këlcyra. Këlcyra, kemi dhe nga ana e Shkodrës, kemi dhe nga Gjirofarma. Pra, unë shoh që ti ke mbledh të mirën e më të mirës të shijes shqiptare në këtë mes. Kjo vjen saj dëshirës që kemi për traditën shqiptare, edhe saj eksperiencës që unë kam krijuar 20 vjet në Shqipëri. Po, krah saj shoh dhe produkte po, tjera. Kemi ujin e glinës, është tradicionale për tavolinat shqiptare. Kemi tëra pijet me ivit, me komplet. Bravo, me fjalë, çdo gjë vin, me fjalë janë çfarë ofrohet në tregu shqiptar, ne i ofrojmë në treg këtu në po. Amerikë, në Westland, po. Dhe është gjë mjaft pozitive. Atë aromën e gjellës gjyshes nuk duhet ta harrojmë dhe ajo na e sjell këtë. Ajo është dëshira, që të lëmë një pasuri brezave traditën, kulturën shqiptare. E kështu këtu arancata, limonata, po. Ivi çdo pije po. Tashmë. Kemi ullin që vin nga zonat e Beratit. Aha, ja ulli Berati po. Nga Vanoz, si thoshin po. Dikur. Kemi ulli Kalinjot, që vin nga Mallakastra, që është cilësi maksimale. Kemi pasaj prodhimet e brumit. Më tregojnë produktet e brumit? Kemi me petkat tradicionale shqiptare. Kemi rosnicën. Ma janë të tëra pasaj makaronat, jufkat, kemi tranan, kjo është tradicionale për familjet tona. Të tëra sheqerat, orizi, që vin nga fabrikat e Teutës Durrës, që është lider në tregun shqiptar. Cilësia është maksimale. Maksimale. Kjo na intereson cilësia, natyrisht bashkë me cilësinë vijnë edhe të tjerat, sepse ju thatë që produktet tuaja janë miratuar nga FDA. Po. Përveç kësaj, janë certifikuar. Po, edhe nga shteti shqiptar. Edhe nga shteti shqiptar edhe këtu. Ju më thatë ndër të tjera që analizat i bëhen sa në Shqipëri ku keni degën tuaj të përfaqësimit, aq edhe këtu, edhe Punonjësit e qytetit Westlandës e miratuan hapjen e këtij dyqani, keni një muaj e sa, më thatë që keni siguruar dhe mundësi për EBT, për personat të cilët kanë karta që marrin ndihma për shtesa të caktuar komunitetit shqiptar për t'ju shërbyer më së miri të gjithëve aty. Më pëlqeu kur diskutuam paraprakisht fakti që thatë që ky dyqan të mos shërbej thjesht si dyqan shitje, po si qendër komuniteti, si qendër bashklidhje midis gjithë shqiptarëve. Ne i yshtim, i nxisim të gjithë biznesmenët shqiptarë, si puna juaj që kanë pasur tradita në Shqipëri që edhe në këtë biznes, edhe në këtë biznes, në biznesin e ushqimoreve, të kemi mundësi të sjellim vlerat tona, të gjejmë klientët tanë, të kemi të gjithë shqiptarët në zonat ku përqendrohen, të vinë në këto zona. Ju uroj punë të mbarë, duket organizimi i punës, pastërtia, që është një nga gjërat kryesore të një biznesi ushqimor, duket që sa hyn, duket edhe përkujdesi i punonjëseve tuaja që janë gjithë shqiptare, që edhe një pjesë e prodhimeve të ëmbëlsirave do t'i shohim janë prodhime të cilat janë prodhuar në shtëpi, homemade. Nga duart e nënës. Nga duart e nënës. Pra nga duart e nënës mund të ishte emri tjetër poshtë i dyqanit ose i dyqanit tjetër, ta uroj këtë, por na duhet tash Euro Market sa ta kuptojnë amerikanët që këtu ka gjëra cilësore që vijnë nga një vend i vogël si Shqipëria, po që ka një traditë të lashtë në sidomos të produkteve me origjinë mesdhetare, siç është ulliri, vaji i ullirit apo djathrat e bardhë dhe kaçkavallat. Ajo çka është interesante është se Bledi ka menduar edhe për një detaj tjetër që mua s'më kishte vajtur në mend. Duam që fëmijët shqiptarë të edukohen me shijen shqiptare. Dhe ka gjë më të mirë se sa t'i sjellësh atyre edhe produkte të cilët janë karakteristik të ëmbëlsirave shqiptare. U shoh këtu kurabie. Po, janë kurabiet, janë mortot Belino që vinë nga trojet shqiptare, janë çibukët, çokolatat e ndryshme, biskotat e ndryshme, çdo gjë është, mendoj se kjo është plotëson një nevojë të përgjithshme të familjeve shqiptare. Ne kemi këtu ëmbëlsira të traditës shqiptare që një zonjë e nderuar i prodhon dhe vijnë e shiten këtu me më nxjerr mallin e ushqimeve dhe ëmbëlsirave të Shqipërisë vetëm t'i shoh që nga baklavaja deri tek ushqimet e shëndetlie, deri tek mafishet, se s'po i gjeja emër, s'po i gjeja emrin që parë. Trileçet. Trileçet edhe ajo është. Revanin. Kemi pasta tradicionale shqiptare. Kemi kek. Janë byreqet që janë pak më që mos harrojmë traditën e gjysheve dhe nënave tona. Edhe tradita shqiptare është mirë që trashëgohet nga brezat e rinj. Pikërisht këtu kam një djalosh të ri student universitar, i cili veç asaj menaxhon edhe punën këtu. Si e ke emri? Dario. Dario. Dario po studion për informatik, po se ku e gjen informatikën këtu, e di, por natyrisht ndihmon veten, ndihmon familjen, ndihmon edhe komunitetin shqiptar. Si ndihesh që punon në një ambient me shqiptar, se pash që po i flisi edhe disa vajzave në shqip aty? Do të thosha që është një kënaqësi shumë e madhe pasi kur emigron në një shtet të huaj, ndjen prapë atë ndjesinë e të qenit si në shtëpi, një ndjesi që nuk mund ta replikosh dot në asnjë vend tjetër, edhe gjithashtu është edhe një kënaqësi që të flasësh me bashkatdhetar. Jemi një familje. Më vjen mirë sepse koinçidon me atë idenë tuaj të qenë pjesë e komunitetit. E pra, të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, është një kënaqësi e veçantë që na sjell mallin e vendlindjes, erat, aromat e ushqimeve shqiptare këtu në Euromarket. Në Westland, në këtë dyqan të ri i cili dita ditës po zgjerohet me klientelën shqiptare, ka rreth 100 klient shqiptar që vijnë në këtë dyqan të veçantë sepse gjejnë traditën familjare, gjejnë aromat e gatimeve të gjyshes, gjejnë edhe kujtesën e ëmbëlsirave të fëminisë, gjejnë vajin e ullirit, ullinjtë dhe produktet të cilat janë bio shqiptare që s'i gjeni në vend tjetër, gjen djathrat të cilët na sjellin atë aromë të baxhove shqiptare këtu në mes të Amerikës. Faleminderit për këtë punë, pronarit të këtij marketi për punën dhe guximin dhe hapin e hedhur në drejtimin e duhur për të na sjellë produktet shqiptare në tavolinat tona edhe këtu në emigracion. Të dashur teleshikues, po ndahemi këtu, ju falenderoj po, për punën e mirë. Faleminderit që erdhët, kisha një kërkesë për komunitetin shqiptar, të vinë, të na suportojnë, të na sugjerojnë, se këtu nuk jemi vetëm një biznes, jemi një familje, duam që këtu të jemi, të qajmë hallet tona, të shkëmbejmë eksperiencat tona, mbi të gjitha të jemi të bashkuar. Ju faleminderit dhe e pres me padurim suportin tuaj. Faleminderit.